The glamour or fame. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Viprum. Flasim sot për Elvana Gjatën. Kishte një vit që këngëtarja nuk po bënte muzikë dhe më në fund duket se nxori këngën e saj dhe mund të themi se po kosh sukses shumë të madh, por në fundit është diçka e pritshme. Tashmë Elvana shet emrin dhe sikur kënga mos ishte e bukur, do të bëj hit veror. Gjithsesi, kënga është vërtet shumë e bukur, titullohet Njësoj. Në klip mund vjet re se Elvana për herë të parë është duke kërcyer me një koreografi të mirëfillt këtë herë. Okej, ka kërcyer goxha edhe klipi i këngës Puthe, por këtë herë është diçka tjetër, është ndryshe. Edhe pse për pak momente mund të themi pas aftësitë e saj në kërcim janë shumë të mira. Në fakt prej kohësh Elvana e ka vërtetuar këtë gjë, sepse është një kërcimtare shumë e mirë, pra sidomos kur fitoi Dancing with the Stars, kështu që e ka vërtetuar prej kohësh. Klipi i këngës Njësoj, pra që quhet, është komentuar shumë fare. Disa thonë se është shumë i thjeshtë dhe Elvana mund të bënte edhe më mirë se kaq, disa të tjerë thonë se është fiks siç duhet, pak dhe sakt. Dhe të tjera edhe veshjet e përdorura janë shumë të lezetshme, vetëm se është një moment aty ku Elvana hipën dhe zbret disa shkallë. Kjo skena në fakt me shkallët më duk pak familjare. Mund të jem edhe gabim, nuk i dihet, po më ngjall fiks me këtë. Ever since I left the city, you and me, we just don't get along. You made me feel like I did you wrong. Going places where you don't belong. Gjithsesi, Elvana mbetet Elvana, edhe pse kënga mund titullohet Njësoj, ajo asnjëherë nuk vjen njësoj. Sigurisht shumë mund të thonë se Elvana ka humbur shkëlqimin e saj, pasi kanë futur shumë këngëtarë të tjerë në treg, për shembull Era Estrefi po bën namin gjithandej, por prap, Elvana është Elvana. Kjo është gjithçka për sot. Unë jam Kelvi dhe ky është Viprum.